Ditës si shpresë shikon rregulloria. Një kryetar grupi ose një grup deputetësh mund të drejtohen seancës për ndryshimin e rendit ditës. Objekti i kërkesës time ka të bëjë me përfshirjen në rendin e ditës dekreteve të presidentit të Republikës lidhur me ndryshimet në qeveri. Nuk po ja numeroj dekretet sepse besoj që jeni gjithë të informuar. Por hir të konsensusit që kërkon një vendimarrje të tillë, i kam kërkuar mirë kuptimin tre kryetarëve të grupeve të opozitës parlamentare, zotit Murizi, zotit Musaj dhe zotit Stojku, të cilët edhe ata kanë shprehur dakordsinë për këtë ndryshim në rendin e ditës, lidhur me nevojën që ministrat e rinj të marrin detyrën sa më shpejt. Dhe besoj në gjithë mirë kuptimin e gjithë kolegëve deputet që rendi i ditës së seancës sot me Kuvendin e Shqipërisë të ndryshohet, duke përfshirë edhe votimin e katër dekreteve që lidhen me zëvendësimet, shkarkimet në përbërjen e kabinetit të qeverisë. Faleminderit. Dakord, sipas rregullores një pro një kundër, ka kundër? Nuk ka. Atëherë ngelemi pro.